Afro 32.300 fermer kanë aplikuar deri më tani për të përfituar nga skemat e mbështetjes në bujqësi për vitin 2026, për të cilat fondi në total i vendosur në dispozicion është 52 milion euro. Këtë vit skema ka risi të rëndësishme pasi është rritur masa e financimit për krerë në blegturi dhe bletari dhe është përgjysmuar dhe tavani i tufave që duhet të kenë fermerët për përfitim. Çka do të thotë? Se do të ketë më shumë blegtor dhe bletarë që do të përfitojnë në raport me vitet e mëparshme. Ndërsa skema e naftës nuk do të aplikohet si në vitet e mëparshme, por do të mbulohet përmes rimbursimit 10% të faturave të shitjes. Risia është dhe financimi me 100 euro për hektar për sipërfaqe të mbjellë me kultura bujqësore, me jo më pak se 3 hektar. Konkretisht, blegtorët me jo më pak se 5 krerë lop ose mëshqera do të marrin 12.000 lekë për krerë për tufën bazë të matrikuluar. Do të jepen 1.500 lekë për krerë për tufën bazë të matrikuluar për çdo fermer me jo më pak se 50 krerë, dele dhe ose dhi. Për mbarshtimin e bletarisë do të jepen 2.000 lekë për zgjua për aplikant me jo më pak se 25 zgjoje. Për herë të parë është futur mbështetja për dosa ose paradosa të matrikuluara në vlerën deri në 7.000 lekë për krerë për aplikant me jo më pak se 5 krerë. Për pjesën mbi 100 krerë, masa e përfitimit zvogëlohet me 50%. Qeveria ka përcaktuar se 2.5 miliard lekë nga fondi total shkojnë për skemën e investimeve, ku bën pjesë mbështetja e fermerëve të rinj me 10.000 euro grant, si dhe financimi për ndërtimin apo rikonstruksionin e staneve ose pajisjeve për përmirësimin e kushteve, ku masa e përfitimit është në 70% të vlerës së faturave tatimore, por jo më pak se 3 milion lekë për subjekt. Për pajisje, makineri dhe mjete bujqësore, për mekanizimin dhe modernizimin e proceseve të punës në ferma bujqësore dhe blegtorale, masa e përfitimit është 50% e vlerës së faturave tatimore, por jo më shumë se 500.000 lekë për subjekt dhe jo më pak se 50.000 lekë. Për të përfituar nga masat e mbështetjes, kushti kryesor për aplikantët është shlyerja korrente e sigurimeve shoqërore. Afati i fundit i aplikimit është data 26 qershor përmes Jellbenja, ndërsa për masat 10 deri në 12 aplikimi bëhet me dorëzim të dosjeve fizike pranë AZBR.